E harruat, keni kaluar 3 muaj të tmerrshëm, nuk dinit ku ishit kur filluan t'ju arrestonin Belinda Ballukun, Veliajn, Kërçanajn, ju iku mendja, u shokuat, ju desh pak kohë për të marrë veten dhe pastaj ju detyroi Edi Rama të dilnit në të gjitha televizionet dhe të bëheshit ekspertë të drejtësisë, ekspertë të mbrojtjes së të drejtave të njeriut, sepse shokët tuaj në burg nuk po i trajtonin në mënyrën e duhur, po u shkelnin të drejtat. Ju u kujtuat për republikën e prokurorëve, për mbipopullimin e burgjeve, mbi paraburgimet. Pse? Sepse duhet të mbronit shokët tuaj që kishin përfunduar në burg. Ju, në fakt, po mbroni veten tuaj. Arritët deri aty sa nxorët një prej zëdhënësve tuaj jo zyrtar, nxorët Batonin, Baton Haxhiun, i cili doli dhe tha që do mbyllet ambasada amerikane. Apo s'ju kujtohet?